Për të rikthyer çështjeve të brendshme dhe meqense sot u vendos data e votimit për shkarkimin e kryetarëve në veri, a mendoni se mbajtja e zgjedhjeve atje është tani më e afërt pasi problematika të tjera, dhe jo vetëm procedurale, duket se janë pengesë? Shqyqoni, sot Komisioni Qendror Zgjedhor ka bërë të ditur verifikimin e nënshkrimeve të qytetarëve të pakicës serbe, kryesisht, të cilët janë të thirrur që të dalin dhe të shprehin vullnetin e tyre politik nëse duan t'i largojnë katër kryetarët në katër komunat veriore. Pra kjo është, le të themi, një fazë e cila konfirmon apo jo vullnetin e tyre për t'i larguar kryetarët aktuali. Dhe nëse ndodh kjo, pra duhet arritur përqindja 50+1%, dhe nëse ndodh kjo potencialisht, më pastaj do të kemi zgjedhje për kryetarët e komunave atje. Pra kjo është, le të themi, diçka më pak se sa referendumi, me qenë se ne nuk kemi ligj për referendumin, pra ndaj edhe Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ka marrë iniciativën dhe ka bërë dhe qeveria ka aprovuar një udhëzim administrativ përmes të cilit janë parapar disa procedura për të ndërmarrë hapat e kërkuar nga faktori europian dhe ndërkombëtar. Ajo çfarë dua të them dhe fatkeqësisht më duhet ta them që Kosova sërish është bërë adres eksperimentesh nga europianët dhe ndërkombëtarët duke kërkuar që të largohen kryetarët e katër komunave veriore për kundër faktit që procesi zgjedhor në 23 prill të vitit që lan pas ishte një proces i rregullt, ishte një proces demokratik, ishte një proces i cili në gjitha raportet, jo vetëm vendore, por dhe ndërkombëtare, u konfirmua si një proces i rregullt, fair dhe legjitim, për kundër faktit që kishte numër të vogël të qytetarëve të cilët kishin dalë në votime, por ajo çfarë është e rëndësishme që në ligjin për zgjedhjet, pra në rastin tonë, ne nuk kemi të përcaktuar se sa duhet të jetë përqindja e pjesëmarrjes së qytetarëve për të konsideruar ato legjitime. Pra, në qofshin ata 10% apo 50%, nëse procesi është i pandikuar, është i rregullt, konfirmohet, pranohet rezultati, mund të konsiderohet demokratik. Prandaj në këtë kuptim, pakica serbe atje, mendimin e europianëve dhe ndërkombëtarëve, fatkeqësisht kanë insistuar që të largohen kryetarët e komunave fillimisht nga objektet komunale atje dhe më pas duke mos i njohur ata si kryetar legjitim, duke bërë rezistencë e cila ju e dini të gjitha ato veprimet edhe të qershorit që lan pas me lëndimet e ushtarëve të NATO-s rreth 90 prej tyre, përkatësisht të KFOR-it, dhe më pas edhe ngjarjet e shtatorit që lan pas, prandaj kanë qenë një varg hapash, agresiv, kundër kushtetues, pra kanë dhunuar kushtetueshmërinë dhe ligjshmërinë në Republikën e Kosovës, në pjesën veriore të Kosovës, ato struktura të cilat kanë qenë direkt të dirigjuara nga Beogradi. Dhe çuditërisht duke refuzuar pjesëmarrjen e tyre në një proces zgjedhor. Pra nuk dihet nëse do të marrin sërish pjesë, nëse do të mbahen zgjedhjet e reja. Jo, kjo nuk është e garantuar. Prandaj un po them që sërish Kosova është adresë eksperimentesh nga tysnit që po i bën Kosovës, Prishtinë zyrtare nga europianët dhe ndërkombëtarët. Fatkeqësisht një situatë e tillë në vendet normale demokratike e në vendet prej nga vinë emisarët nuk do të ndodhte, por ja që në Kosovë bën të ndodhë sipas tyre gjithmonë. Zoti Pula, ju falenderoj që ndat opinionin tuaj me ne sot. Kënaqësi si çdo herë.